Unë jam Idi Sulo, menaxher ekspansion dhe zhvillimit të SPAR. U bë shumë vite që punoj aktualisht në zhvillim, por njërin kohë nuk ka qenë kjo fokusi im. Direkt pasi mbarova Universitetin e Tiranës, fitova një bursë në Parlamenti Gjerman. Bursa konsistonte në një praktik pune në zyrën e deputetit në Bundestag dhe paralelisht studim në Universitetin e Humboldt për ekonomik. Isha pjesë e komisionit financiar tek partia Fraj Liberalët, Liberalët e Lirë. Aktualisht janë në pushtet zyrën e kancelarit Scholz. Të shihje se si ndikohesh nëpërmjet vendimarrjeve politike dhe jeta e një kombi të tërë, më frymëzoi dhe më ka shtyr të ndjekja këtë si pasion, veçanërisht nëpërmjet komunikimit. Kur u ktheva nga Gjermania, pata mundësi që këtë praktikë të politikës ta aplikoja në përditshmërinë e punës dhe të biznesit. Dhe nga politika rastisa në retail, pata mundësi që të filloja punë në kompani ndërkombëtare, siç është Carrefouri. Së bashku me ekipin dhe suportin e BALFIT, arritëm që nga Carrefour ta kthejmë në SPAR. E filluam me 9 pika supermarketesh dhe tashmë, sot në 2022-shin, arritëm të kemi 68 pika në të gjithë Shqipërinë. Jemi ende herë, pasi objektivi është për të kapur 100, pse jo edhe 150 në 2 vitet e ardhshme, duke i shtuar pikat SPAR nga veriu deri në jug dhe nga lindja deri në perëndim. Arrita aplikoi pasionin tim politikës në marrëveshje të ndryshme dhe benefit të SPAR-it për të arritur rezultate më të mira, qira më të mira, zona më të mira, ku të rritet dhe aktivitetet të biznesit. Puna ime konsiston në identifikimin e zonave të caktuara për të zhvilluar pikat SPAR dhe fillon nga A deri në Z-ja, që thot identifikimi i ambientit, negociata me qeverisin, zhvillimi i projektit, ndjekja e projektit deri në kolaudim të ati, duke filluar nga raftet të planimetria, tek marrëdhëniet me palët e treta, furnitor të ndryshëm, deri tek çelja e presjes së shiritit, ku në atë moment pastaj dorëzohet operacionalit. Kur hobin tënd e kthen në punën tënd të përditshme, atëherë bie që nuk punon as si ditë. Objektivi për të hapur gjithmonë më shumë pika SPAR, më ka kryer mundësi të shoh qytete dhe krahina të cilat s'do kisha patur kur mundësi të shifja, nëse s'do isha në këtë departament. Adam Bar. Succes.